Dar ce ai nevot pe la zemi în Big Brother și atunci se pritam? Kliuta, veç shoqja e din. Shoqja e din pe azi. Se kanë qare pa na numru votat sakt. Ai pas ka po që i e live për që dënar dë veti ku... A, kjo kon taktik. Dënar dë vetë marrë me kërsita. Kjo kon taktik e fort, ta di shë dëna. Halo lojta, vi gjetë. Se mos dëmë familja, as kështë janë në dëmë. Kuja ku këty more shpinën nga njës, kuja ku këthy. Bile, bile, jëmë kënë klub të shtunën edhe erë një këngë që Gania e kënoj ke gjithë. Edhe bile, e këmë e bëvo në videon edhe e bëvo në tag. Unë e gjithë nga atë unajtë këtë, ju që pëmë thone, unë e gjithë të në kësha qitë mëti prej atë uhet. Ajo atë unajtë këtë. Sështë, pasën e me kam shumë të shtirë. Mu, nobody can crack my code. That's for sure. Që në t'jaftë dhëmë dëqëtëve, mu më pas një jetë, është fatë, për një kosesht është... O, i edonë. është edhe sprove dhe fatë. Për? Më pas një jetë mu. Po, e vërtet se realisht edhe Vesa nuk e ka meritu me dalë, po Vesa ka dalë. Se Vesa ka dhënë shumë pozitivitet. Vesë dhe më dhënë, jena shkritu kesh me të fjallë tua, të si e në nga, dhe më dhënë. Anima kur t'ka dhim t'bar kje ves. O, e, a di që unë e pytje kompletisht. Kë e ndryshe ku m'kuptu? Kete, kete, e kishe kuptu ndryshe. Unë e ku m'kuptu ndryshe dhe t'ku m'dosh me lujt, po ku m'dosh me ra me flejt. Ju këtë qa që lodh, që ju bo vetore dhe e pranoj që e ku m'gabu, e ku m'keq kuptu. A më bilje e kej Kosovën e ku m'shtim, kej Qiptarin e ku m'shtim e kish. Ama, Vesa nështë është edhe trema ato pak mrena dhe të adaptohet njëri. Po, unë menoj që ti edhe jashtë jeti pi qetë që ashtu. Menoj që i kom vetë vetja, nuk e di psa. Menoj... Jo, ju kom vetë vetja. Po, qishë sa kom duru mrena në jetë përdiqme, nuk i kisha duru. Ti, di, ani dhe shumë mira përshese, do më thonë, me shku me ushtru ti dush me pagu të rajnja, kështu që azej mi pju të regën falja që ka me ushtru. Ushtrat gjithë ditë mu është me ushtru me to, ti pej televizorit. Personal të rajnjara, je ka shep rosa mirë. What the fuck? Qa vron? E nës? U pua? Edhe po vjen mirë që jënë të më përmen, e donë, jënë të më përmen për dit. Që atë në shpe... Kelon shej. Atë në dit që së më përmenin. Kelon, kelon në shej. E kom vre, apo të mungon shpia ves? Shumë, po mungon njerës të mrena. Se shumë i reku që u e krejt. Te, po, nuk janë njësa me kajt, po u mërzita ku dull Azemi, se s'mu besoj ke që po del. Edhe, po, dishyshe po ta një ndjesi se kom u këthy se nuk e meritaj me dalë, realisht, edhe mirë që u këthy. A po atë njeri që u gëzu mas shumë t'i ke Gania? Po, vala, që u këthy Gania. Bile, që atë natë më ka po mu e... Unë i thasht të dvitë, po. Edhe uronin e ka po? Në ka po dashti më këti, po dini i tha vazhda. Që ato që i qaj puthje dikujna? E dhe ma mor menja që i ketë jo. Na, valla, po... A zemi më përmeni, kërko që më doke që i ka besu? Po shumë drita? Ama po, a po vesë që t'ka përmeni? E faq vesën, vesën e këm falu qëta. Am vesë mu djek drita am do këtë. Se të si shtek. Uran kushë të fitu të qaj e loja? Spet libra. Edhe një me ju që jeni fanë sa të Azemit. Qa groje mure? Sa ma shumë. A ju të lukë groja? Uran. Apo më dhe gjanë Uran? Po zamër falj.
Fansat e Azemit du të me komentu ma shumë, Mikey, po fansat e këtyn e tjerve po hapin akunta fake me zero followers apo hin të e sha Azemin në njërë që me po njerëzit populat apo t'i kupi i komente. Kështu që të një me hin të me... Po, Azemi s'ka nevoj heq për ashtu, Azemi ka mas shumë t'i like, ka mas shumë t'i followers, ka mas shumë t'i komente. Po, sa ta njerëzit që e dojnë du të me komentu sa ma shumë mës me ilan që ata me propagandë, me më mënu me ndytë. Azemi edhe ai ke pa viewsat në për Big Brother. Vesa është e vetmja që i ka 2 video me ka 1 milion. 3 video janë me ka 1 milion viewsat. 2 janë të Vesës, një është atë e Metit, po e kanë fshi ata. Do thonë 2 videot ekzistuese janë të Vesës me ka 1 milion viewsa, edhe videot me më shumë të viewsa tash janë të Azemit. Qysh mos ka vota Azemi, o bukurash, na veç familjar sa çojna vota ballash. Kalzaj be oran. Pash, të mu veç në sangoni ato mi pe vrasu i diqka. Ju du ta mos kruni me shkroni atë më dhaja. Të shfar duke i janë të lytë me kuka? Po thot, diko është najna të bo protest nesër për Azemin, kjo po thot komente. Oh, fat mirë, gagica, në ledorën. Uran, apo shkarnë edhe ti me njësra për protesta? Ola, vish nuk bën, se pashku se qënja. Se zbën? Se dua, babi, se dua, babi. Se zbën? Ani familjar dhe me account fake, se s'ka fan sa Azemi. Shqipe bukuroshe, pse qelti account fake, nas qelme. A pe topë, ma? Jo fitu, na seftet ashtë po fitojna. Po? Po? Që ka fanca jash, po ka fanca edhe mrena, po ata mrena i ka t'inzat më shept. Qysh ka fanca Azemi? Azemi nuk jo ka zhe diqka. Azemi ka fancat me zemër. Mos harroni. Edhe one, kur e që shpa kanë prej video, kur kum dalë, se kum me fitu qmimi, kum marrë me fitu zemëra. Po të dikosh 4.000 like, a veç ushtrime të bunë më nxas. Edhe i ke fitu, edhe i ke fitu. Edhe i ke fitu. Lala, që kjo, kon... Diki, po. Qa kum dash me fitu? Familja jam i ka shu 75 vota për Azemin. Faleminderit. A më besan, Vesa, qaj menim është... Kur komentojmë për Azemin edhe gani në Instagram, po na i fshin komentet. Vesash, ma mje me dal me ftyr sa pa ftyr. Vash, vala. Vash? Definitivisht. A dhe nuk besit që njeri mund të më ndryshu, o këpëton, a bër li e pis shtektimër dhe hinder, që do me thonë... Gjithë shka. Gjithë shka. Hej! Që mënime keni be për Bleron? Bleron, qëre, Bleron është shumë i meqëm. Edhe për një me ka një hurin të na fushat e mundshme. Unë jë ngëzu shumë ku ka hi Bleron ato. E ka të regu vetën shumë mirë, po Bleron ka halo shumë sane me dhonë prej vetës. Edhe unë jë ngëzu që njerëzit e kam po një anë tjetët Bleron, se për një me është shumë njerëzorë. O, shumë i pjekon. Unë e vishë një debat me pas ngu një natë që e ka bo me Azemi, ndishin me fojtë dhe më thonë, i prekshin të na fushat e mundshme edhe diskutajshin. Azemi i të regaj këtë qysha i shik e pi perspektive së dvetë, edhe dhe më thonë pe qej muhabeti këtë tip.